para TikTokut, çfarë ka shkaktuar në shoqëri, sa të ekspozuar janë fëmijët, a kemi ne institucione apo struktura se ku mund të drejtohemi në rastet të caktuar, apo dhe rastet e fundit, patur arrestime dhe jo vetëm masa me burg për një gjyshe dhe për një baba që përdornin djalin 10 vjeç për fituar para, pas gjuhës përdorur pikërisht në këto rrjetet sociale. Duket shokuese, a është rasti vetëm, këto nuk mund t'i themi, mbetem për t'u parë herë pas here, kushdo që është pjesë e këtyre rrjeteve TikTok-et të tjera e kupton më mirë ndoshta ka një përgjigje, por unë për këtë dhe të tjera do të pyes dhe ekspertët dhe të ftuarit e mi në studio. Prezantojmë Fatjon Softon, përshëndetje mirëse. Faleminderit. Jemi me kolegun Xhevajer Xhabina, ti më faleminderit që bashkohesh. Dhe për herë të parë nga qendra Alo 116 është Claudio Pulame mua në studio. Mirëse. Faleminderit. Edhe do kemi kuptimin tënd që të trajtoj pak një temë shumë shkurt, e cila lidhet me ngjarjen e rënë sot Softa. Jemi të rënditur me Durrësin, se si vajza 19 vjeç vret babain, themin e, sepse ka hije dyshime për gjëra tjera që mund të kenë ndodhur aty, dhe merr përsi për gjithë krimin, edhe varrosin pastaj në... Gjëra është rëndë dhe është i pa imagjinueshme që një vajzë e rritur 19 vjeçare me një nivel arsimor të admirueshëm, sepse fakti që thotë po ndjek ëndrën time për të bërë universitetin, dhe të pretendohet, apo të thuhet, apo të ngrihet kjo që themi, vrasja e babait dhe fsheja e kufomës. Sigurisht që çështja është ndërtim, ka ndodhur rreth datës 13 shkurt, kur djali ka bërë denoncim për humbjen e gjurmëve të babait, pra zhdukjen e babait të tij, dhe rreth datës disa ditë më parë gjetur makina, rreth 10 ditë më parë gjetur makina, e në një aks rrugë midis sektorit Rinia dhe sektorit zonës ku këta banonin. Dhe pastaj ajo që themi, vajza ka thënë që unë e vrapa babain tim për faktin që kërkonte të më fejonte me një djalë të fshatit që ishte emigrant dhe ishte pa dëshirën time. Kjo mund të them është një alibi, sepse nuk është e mundur që një ngjarje të ketë një motiv të tillë, kaq banal, sepse nuk është një motiv gjak nxehtësie, por është një shqetësim, po e quajmë nëse kjo mund të ishte shqetësim për atë vajzë. Dhe fakti që vrasja, zhdukja dhe fsheja e kufomës të jetë bërë nga një person i vetëm, mendoj që ka dhe bashkëpunëtor të tjerë brenda familjes dhe mund të jenë motive të tjera të cilët, nëse thuhet dhe ka deklaruar që e kanë vrarë me pistoletën e tij dhe ishte roje. Roje nuk besoj se një punojës ka roje me një pistolet. Kanë armë. Pale. Ishte armë paleje. Të paktën nga informacioni që kemi tani e mbante viktima këtë armën paleje, por nuk është gjetur as arma ndas gëzhoja. Po janë informacione paraprake. Atëherë duhet edhe ekspertiza që do të vërtetojë është vrarë me armë zjarri, është mbytur personi, pra nuk kemi një ekspertizë mjekoligjore që të nxjerrë konkluzionin. Kemi vetëm një deklaratë të dhënë nga... Së gjithë kjo, pra, kjo vërteton pakt nga e sa dyshohet që vajza nuk ka vepruar e vetme, pasi një 19 vjeçare nuk mund, nga mënyra se si ka ndodhur krimi, nuk mund të bëj këtë e vetme. Kryoj dhe gjithë infrastrukturën, nësa ka krijuar infrastrukturën, ka krijuar, ka mbledhur trupin me plasmas, pastaj po themi që bëhet fjalë që një 50 vjeçare kundër një 19 vjeçare, besoj edhe nga ana fizike, është e pamundur që ajo të sulmoj babain e saj e vetme, kështu që gjithë fokusi i policisë dhe Durrësit dhe prokurisë të Durrësit është fokusuar tashmë tek gjetja një e bashkëpunëtorëve, pasi grupi hetimor dyshon që ajo është ndihmuar nga dikush, pasi edhe makina është dërguar në një pjesë të fshatit që është shumë larg nga ku ka ndodhur ngjarja, kështu që një ngjarje e tillë nuk mund të ndodhë të kryet nga një person i vetëm dhe aq më tepër nga një vajzë 19 vjeçare, prandaj dhe fokusi është tek kjo pjesë tashmë i policisë dhe prokurisë së Durrësit. Besoj që është një nga ato ngjarjet që mund të quhet e zbardhur, pa pas duke qenë përgjim, sipas duke qenë që prej 13 shkurtit vajza dhe familjarët e saj kanë qenë në përgjim, por ajo nga ashtë informacion që unë kam mundur të mbledh është që nga prova më rëndësishme që ka pasur grupi hetimor ka qenë telefoni i viktimës, i cili ka pulsuar
në momentin e fundit shumë afër shtëpisë, aty ku është gjetur edhe trupi i viktimës, prandaj ka qenë një provë në e rëndësishme në duart e hetuesve dhe nuk hetuesve nuk i dilin llogaritë që ai mund të ketë shkuar diku tjetër, mund të jetë larguar nga zona afër shtëpisë së tij, pasi gjitha provat e çonin afër shtëpisë. Duket sikur ka një lloj skenari, është e vështirë kuptosh sepse nuk dalin në dritë dhe krushia që është pyetur, jo i vajzës që pritesh që të lidhte pra kuror me dikët pa dëshiruar, po ka dhe një vajzë tjetër të martuar, është pyetur dhe ka thënë që duhet të zbulohet, lat kuptohet, softa se këtu nuk kemi të bëjmë pra ose ai tha si mund të jetë, si e ka marrë përsipër krimin 19 vjeçare, pra rrethanat. Ndërkohë nuk kishin dieni për këtë krushqi, duket si një tezë që sa e vërtet mund jetë, fqinjët nuk flasin, nuk dim të ketë pas shere, nuk dim të ketë folur me kolegët në punë ku punon të si rohje, pra duket një ngjarje që le shumë mister, nuk e di se në çfarë rrethanash realisht mund të ketë ndodhur dhe se si një familje tërë, se janë marrë të dy vëllezërit në pyetje dhe bashkëshortja, ja, kanë bërë gjithë të ngjarjen se e kanë vrarë, e kanë mbështjellë me qese, me badani, e kanë hapë gropën, e kanë varë rost, aty ku mbajnë baktit. Mendoj që një pistë apo një fakt që duhet mbështetur më shumë hetuesit duhet të jenë telefonët. Sepse mund të ndërtohet dhe skema e vrasjes nëpërmjet të telefonave, se si ka ndodhur, kush kanë qenë dhe si lëvizja janë bërë brenda banesës, nëse vrasja është bërë brenda banesës. Dhe motive të vërteta që mund të jenë që e kanë çuar në vrasje, unë e përshtoj mundësinë që thjesht fejesa, nuk mund të jetë fejesa, për aq kohë sa ky motiv ka kërkuar që themi bashkëpunim, sepse ka një bashkëpunim të cilët kanë fshehur dhe janë bashkëfajtorë në vrasjen e të ndjerit. Dhe mund të jetë bashkëshortja, mund të jenë motive të tjera që mund të jetë dhunuar nga babai i saj, ajo. Dhe ky lloj dhunimi që mund të ketë pasur, mund të ketë shtyr familjarët, nënën dhe atë për të marrë një dakordsi, pra ka një lloj dakordsi, ka një dakordsi dhe mënyra, dhe pastaj kush e ka larguar mjetin që e ka çuar për ta larguar distancën. Ka marrë për vajza. Po si e bërin, si e ato vërtetohen me telefona, po shumë e thjesht, antena televizijës nga shtëpia me makinë në momentin që u kthye dhe pastaj ka vepruar e vetme, mirë ka vajtur me makinë ka lënë aty, po me çfarë është kthyer? Kush ka qenë mjeti tjetër që e ka kthyer? Për të vajtur në një destinacion tjetër, nëse ajo ka lëvizur makinën. Pastaj janë gjurmët që mund të merren tek makina, prekja e timonit, gjurmë të tjera të cilët mund zbulohen për të vërtetuar që ka qenë kjo që e ka drejtuar mjetin, ka pasur edhe një person të dytë brenda mjetit e me radhë. Prandaj janë disa gjëra të cilët sigurisht hetimi do të nxjerrë dhe do të zbardhë shumë elemente të tjerë të cilët mund të shojnë në motivin e vërtet të vrasjes dhe kush është autori i vërtet i vrasjes së saj. Çak. Kalojmë tek ngjarja, të cilën e pra kemi raportuar për të diskutuar, për ngjarje që na kanë shoqëruar, a kemi viktimat e para të TikTokut, e them këtë duke qënë se ka nisur, pra, jo vetëm arrestimet, por ka nisur të jepen edhe masat, sikur është për rasti i gjyshes, së bashku me djalin dhe shfrytëzimin që i bënin nipit vetëm 10 vjeç. Pra, erdhi ky alarm, pas disa ngjarjeve ku patëm edhe aktet finale të jetës, pra vetë vrasje si pasoj përdorimit të dhunës, presionit, nxjerrje strukture fotove, e të tjerë, Durrës, Tiranë, personat të cilët janë edhe të dënuar, të shmë. Me gjitha të, pra se të ndalim pak e ajo se çfarë realisht ndodh me këtë fenomen dhe sa viktima kemi. Unë për quaj viktima, jo vetëm ata që realisht kanë rënë pre, por edhe gjithë pjesën që është e përfshirë aty, shoqëria, fëmijët, pra, sepse duket sikur na përfshin dhe na prek gjithë. Fillimisht me zotin Pulat, çfarë është ALO 116? Okay. Dua sepse ndoshta i ndihmojmë gjithë ata që na ndjekin. Patjetër. Në fakt linja kombëtare e Këshillit për Fëmijë ALO 116 është një numër telefonik pa pagesë, 24 orë në 24 në 7 ditë të javës, ku ofrohet për çdo fëmijë të ri adoleshent deri në moshën 18 vjeç një shërbim psikosocial nëpërmjet telefonit, edhe në përmjet chatit 24 orë 24, ku çdo fëmi i ri adoleshen në momentin që ka një shqetsim të caktuar, si mund tjetë bulizm në shkollë, siguria në internet, dhuna në familje dhe çdo lloj shqetsimi tjetër të mundshëm që mundet të përbëjë rrezik për të,
mundet që të telefonojnë në çdo moment të ditës apo të natës dhe këto të marrë shërbimin e nevojshëm psikosocial nga një psikologë ose punonjëse sociale mbrapa telefonit. Por vlen të theksohet fakti që në momentin që kemi raste të cilat ofrohet shërbimi parason nëpërmjet telefonit, automatikisht linja kombëtare e telefonit për fëmijë lojë 6 e bën referimin tek strukturat përkatëse, instancat përkatëse për t'u ofruar një shërbim i integruar dhe më i specializuar për të mbrojtur. Policia është punojse për mbrojtjen e fëmijëve në çdo bashki të Shqipërisë, në të 61 bashkisë, njësitë për mbrojtjen e fëmijëve, Agjencia Shtetërore për Drejtat e Fëmijëve, Policia e Shtetit, Drejtoritë Vendore të Policisë Tiranë. Domthonë e gjithë struktura për mbrojtjen e fëmijëve që sa telefonata prisni dhe a ka ndryshuar interesi për kur funksionon herët? Okej, prej 2009-s deri në 2023-shin, 2009-a deri në 2024 ka ndryshuar edhe qasja e dhunës. Pa diskutim, po. Nga 2009 deri në 2023 mund të themi që kemi patur mbi 850.000 telefonata nga fëmijë të rinj adoleshent, por jo vetëm, sepse ka edhe prindër edhe të afërm të cilët telefonojnë për një shqetësim që lidhet me një fëmijë apo adoleshent. Dhe të ri, por ndërkohë dua të theksoj faktin që kemi një tablo të ndryshme me periudha kore. Në qoftë se i referohemi për shembull, meqense kemi dhe internetin pa sigurinë internet. Se këtu do dalim. Në qoftë se i referohemi vitit 2009 deri në 2017, mund të themi që raportimet totale për sigurinë internet kanë qenë 2% e të gjitha rasteve që janë raportuar pranë alojin 6. Po në qoftë se e krahasojmë me periudhën nga 2018 deri në 2023, mund të themi që kemi 14% të rasteve totale që kemi referuar në instancat përkatëse, që do të thotë kemi një rritje të ndjeshme me 12% të rasteve të raportuara për sa i përket sigurisë në internet. Por vlen të theksohet fakti që një problematik tjetër që është sa vjen dhe në rritje, është problematika e fëmijëve të cilët shfrytëzohen për arsye përfitimi jo në internet, po në çdo rrugë të Shqipërisë. Dhe nga ana tjetër kemi patur edhe problematika të cilat kanë patur bullizmin, që është një ndër problematikat kryesore që referohet në mjediset shkollore, por edhe në internet. Ajo që ka vlen të theksohet është fakti që gjua e urrejtjes, si në internet, ashtu dhe ball për ball në jetën e përditshme, është një ndër shqetësimet kryesore që raportohet nga fëmijët të rinj të adoleshentët ndërmjet njëri tjetrit, por dua që të theksoj faktin, sepse neve bëjmë edhe këtë analizën e të dhënave që kemi pra në alojin 6-ës, mund të themi që në qoftë se referohemi 850.000 telefonatave nga 2009 deri në 2023, mund të themi që 10% e telefonatave kanë qenë telefonata testuese, ofenduese, sharse nga vetë fëmijët të rinj të adoleshentët kundrejt linjës kombëtare të telefonit për fëmijë, kundrejt të rriturve, kundrejt profesionistëve. Që do të thotë, është një element shumë i rëndësishëm për të kuptuar se si po rriten fëmijët, çfarë brezi po rritet, si familja shqiptare. Si është gjua që përdoret. Dhe me që jemi këtu, ju kishit dieni për këtë rastin konkret të gjyshes që ishte e famshme, unë tani e hasa e parë se nuk jam pjesë e TikTok, ne kemi qenë në pritje që të bëheshe ky arrestim. Ne kemi qenë të sinjalizuar dhe kemi mbështetur punonjësen për mbrojtjen e fëmijëve në bashkin Kuçov, sepse rasti na është referuar pranë linjës kombëtare të Këshillit për Fëmijë Alojin 6 një javë përpara se sa të bëheshe publik lajmi për arrestimin e dy personave në fjalë. Vlen të theksohet fakti që nga informacioni që kemi, nga strukturat përkatëse, ka qenë një kallëzim, është bërë një kallëzim në polici në dhjetor të 2023 nga ana e nënës, po, mamaja e 10-vjeçarit. Nga mamaja e të miturit, pikërisht për këtë arsye që kishte disa video virale që ishin hedhur në internet dhe që ky fëmijë ishte duke u përdorur apo shfrytëzuar, mund ta quajmë si të duam, për arsye përfitimi. Por nga ana tjetër, i gjithë ky përdorim vlen të theksohet që gjua që përdoreshe nga ky i mituri kishte ndikuar negativisht në gjendjen e tij emocionale dhe psikologjike. Kanë pasojë, është thjesht. Dhe nëna pikërisht e von për këtë gjë kishte bërë një kallëzim në dhjetor të 2023-shit. Vlen të theksohet fakti, ndoshta edhe është marrë koha për procedurën e nevojshme nga prokuroria, sepse denoncimi është bërë në bashkinë në qytetin e Kuçovës, por ndërkohë ishte rezident në Saran dhe tjere tjere. Por vlen të theksohet që nga dhjetori 2023-shit deri përpara një jave, që i bie diku tek mezi shkurtit, nuk kishte një
veprim konkret se si mund të mbrohesh ky fëmijë. Dhe në momentin që u sinjalizua përsëri nga nëna tek struktura përkatëse që ishte punuesja për mbrojtjen e fëmijëve, atëherë automatikisht u bë një kallëzim i dytë nga vetë nëna, u mblodhën edhe më tepër të dhëna dhe fakte. Ka çeduar mekanizmi ligjor i bën. Këtë gjë nuk mund ta them sepse periudha dhe nuk është marrë seriozisht dhe ligji e përcakton që procedurat të paktën duhen deri në 3 muaj që edhe prokuroria të veprojë. Po 3 muaj pa fëmia psikologjike ç'ndodh atje. Ta kthejmë largo zot aktin e fundit. Këtë gjë kemi pretenduar dhe ne që kishte një zvaritje, po përsëri duam që të jemi korrekt dhe të saktë edhe me institucionet përkatëse. Dhe vlen të theksohet fakti që në momentin që u bë sinjalizimi i dytë nga ana e mamas, automatikisht punojsa për mbrojtjen e fëmijëve mblodhi grupin teknik ndërsektorial me të gjithë profesionistët dhe u bë dhe ky kallëzim i dytë në polici dhe u morën masat konkrete për sa i përket vendosjes përpara përgjegjësisë të këtyre dy të rriturve që nxisnin një sjellje të dhunshme. Këto dy të rritur janë nëna dhe babai, ëh, se janë tjetër gjë. Pavarësisht dinamikave të cilët kishin në familje për shkak të divorcit etj. Por fëmia duhet që të ishte. Një familje kalon një divorc dhe bien dakord si një shoqëri në e zhvilluar dhe jo vetëm në zhvillim, por që nuk cënohen bazat, nuk cënohet fëmia, divorcet tashmë janë zbutur, bëhen sa më të lehta, punohet që bazat e familjes. Shko, të theksohet fakti, sepse ne kemi shumë raste që presim pranë linjës kombëtare të Këshillit për Fëmijë Alojnë Gjashtë dhe realisht do doja të bëja edhe një thirrje edhe për çdo qytetar, po edhe për çdo të rritur. Në momentin që kemi një proces që është procesi drejt divorcit, e mira është që fëmijët të mos përdoren. E mira është që të mos përdoren fëmijët si mish për top në thonjza, që të plotësohen interesat e të rriturve sepse nuk ndikon pozitivisht tek fëmijët e të rritur. Opa, diskutojmë. Softa. Ani, ne na mungojnë mekanizmat ligjor, ne nuk jemi të përgatitur, ne nuk e kontrollojmë dot TikTokun. Dua të pyes nga ana psikologjike, se tashmë e dim se çfarë ndodh me familjen, flasim për ditë psikologët, mënyra se si prindërojmë ne është tjetër histori. Çështjet e caktuara këta e kanë zgjidhur kështu për të fituar para, tjetër gjë që i kanë shkaktuar këtë lloj traume që konfirmohet edhe nga Zupla, po ideja është tani, kemi mekanizmat ne për të frenuar këtë punë të TikTokut dhe deri në çfarë niveli ka ardhur le të themi krimi, se këtu ka edhe ngjarje kriminale, se ne vërtet flasim për këtë rastin, po kemi dhe ato rastet e tjera që realisht janë vetvrar. Së pari, platforma TikTok është një platformë e cila është më e shkarkuara nga të gjithë aplikacionet e tjera. Duam aty, po. Dhe ajo TikTokomania është bërë pjesë e familjeve shqiptare. Ato videot e shkurtra me koreografi, në mënyrën se si i formulojnë, në mënyrën e shpejtë e lëvizjes për të marrë video, i ka bërë që njerëzit në gjithë kohën, edhe në tavolina, në biseda, edhe pse fizikisht janë me njerëz të afërt, merren me TikTokun dhe komunikojnë me TikTokun. Është futur ideja që nërmjet TikTokut bësh i famshëm, nërmjet TikTokut bësh i pasur dhe nërmjet TikTokut është një mënyrë e mirë për të bërë më i vlefshëm në shoqëri dhe vlera nuk është më shkolla, arsimi, puna, karriera, por është TikToku dhe mënyra se si ti mund të ekspozosh nërmjet TikTokut. Sigurisht kjo është një platformë e përdorur me shumë diellëzi dhe me shumë finesë nga qeveria kineze, e cila në strategjinë e saj ka një strategji hegemonie globale. Dhe ky shqetësim nuk është vetëm për shoqërinë shqiptare, por është edhe për shoqëritë e vendeve më të zhvilluara perëndimore, por kryesisht edhe qeverive të, duke filluar që nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ligjvënësit janë përpjekur, mbas alarmit që dha Donald Trump që është një element që cënon sigurinë kombëtare, për të marrë masa, kthehemi tek ajo që themi, masa ligjore, për ta kufizuar dhe e kanë kufizuar që TikToku të mos jetë në pajisjet laptop të institucioneve zyrtare, as smartphone-et, të njëjtën masë sigurie morën edhe disa shtete të tjera, përfshirë dhe Vendet e Bashkimit Evropian, të cilët kanë avancuar nga pikpamja ligjore, kanë bërë që të jetë më i kontrolluar dhe të ketë mundësinë që në rastet e shkeljeve, jo vetëm për privatësinë, por në veçanti, kur dënohen dhe dënohet ajo pjesa e minorenve, atëherë të ketë të gjoba të cilët variojnë nga 5% e xhiros që kanë ata, e deri tek 5% që i të ardhura që marrin në ditë për çdo vonesë për mos pagesë të këtyre gjobave. Dhe qeveria shqiptare ka tentuar nëpërmjet kryeministrit dhe më pas dhe zotit Balla për të marrë kontakte me drejtuesit e TikTokut për të pasur mundësi bashkëpunimi që në rastet e denoncimeve apo të rasteve të tilla
të cilët janë momente që kanë sjell pasoja, siç është rastet e vetvrasjeve apo të dhunave së ndryshme që ndodh, të ketë mundësi për të ndërhyrë. Por unë e shoh të pamundur dhe e shoh të vështirë, shumë të vështirë, sepse teknologjia që ta përdorin dhe mënyra se si njerëzit i përdorin këta, është thash ai bështlloku që kemi krijuar, është bështlloku që ka krijuar shkolla, është bështlloku që ka krijuar shoqëria. Familia biologjike është zvogluar dhe është rritur familia e internetit dhe komunikimet e njerëzve tani kanë kapërcyer, po themi, imagjinatën dhe shkon aty ku ne themi roli edukuesi një gjyshe për fëmin, roli i edukuesi gjyshes ne e pam deri në çfarë pikë ka ardhur. Dhe madje ai quan diçka të jashtëzakonshme atë gjë që ka bërë. Atëherë ne themi po dëmtojmë brezat, kemi prishur lidhjen mes brezave dhe pastaj presim që ta zgjidhë shteti me anë të ligjeve. Ço do zgjidhë shteti? Shteti ka 1000 probleme për vetë. Ka probleme brenda policisë, ka brenda drejtësisë. Zoti Softa nuk do thotë që të mos reagoj, që ka probleme. Nuk do thotë mos reagoj. Shteti ka bërë. Ky është fenomen që po ndodh në përditshmëri tani dhe duhet një lloj reagimi. Nuk është vetëm TikTok. Po kemi rastin e para disa ditëve ku një 27 vjeçari bënte presion një 15 vjeçari duke përdorur një foto të prodhuar nga inteligjenca artificiale dhe i thoshe që unë do t'i bëj share nëse ti nuk vjen me mua. Kështu që duhet një lloj reagimi dhe nuk duhet fshihemi pas kësaj që shteti ka 100 halle të tjera më serioze se sa ky edhe nëse kolegu po përmend këtë rastin e 27 vjeçarit, një thirrje publike për gjykatën, nuk mundet që të caktohet masa arresti me shtëpie për atë 27 vjeçar, i cili dispononte me aq informacion sa kemi materiale me përmbajtje pornografike dhe që çonte deri aty një të mitur që nëpërmjet kërcënimeve dhe shantazhimeve të mundet të kishte mendime suicidale. Dhe nga ana tjetër do doja shumë që të ndërgjegjësojmë dhe informojmë të rritur, por edhe fëmijët edhe të rinjt. Në Shqipëri ekziston një platformë që quhet isigurt.pl. Është një platformë kombëtare dhe jo më larg se sa 2 ditë më përpara ne kemi patur një takim me përfaqësuesit e TikTokut në zyrën tonë. Dhe kemi qenë duke diskutuar për sa i përket kryesisht gjuhës së urrejtjes në këtë aplikacion dhe jemi duke dhënë rekomandimet tona, por vlen të theksohet fakti në momentin që kushdo që bie në kontakt me një video apo me një profil falso në TikTok, Facebook, Instagram apo çdo lloj aplikacioni tjetër, lere ta referojnë tek Alojin 6 ose tek platforma kombëtare sigurt.pl dhe nëpërmjet marrëveshjeve me të gjitha këto aplikacione europiane dhe botërore mundet që të fshihen apo të mbyllen të gjitha profilet që janë dëmtuese për fëmijët dhe të rinjt. Para se të shkoj tek gjëja se janë masat e protestuese, po të lutem trego pak. Kaq rënd ishte gjua që përdorte 10 vjeçari sa ata mbetën në burg pa afat në kapështypinë. Po, barres me burg pa afat. Po, avokati që tha, si kishte pretendimet për këtë? Se tani, një pjesë të shoqërisë mund t'i duket normale se çfarë bëjnë ata në shtëpinë e vet, pavarësisht se ajo është në platformë. Jo, nuk besoj që ka të bëjë me shtëpinë, sepse ajo ishte publike dhe ato janë personazhe. Po, e di se thash këtë, se kam lexuar ca komente. Edhe ato janë personazhe të njohur në Instagram, edhe gjatë gjithë periudhës që policia ka qenë në hetim të kësaj çështje, ata kanë qenë her pas here live në Instagram, edhe gjua që përdornin ishte shumë e rëndë, shumë ofenduese, edhe ajo që të bën më çudi kur gjyshja e 12 vjeçarit po dilte nga gjykata, ajo po thoshte që un jam një gjyshe heroin. Edhe ajo nuk e pranon këtë gjë si një gjë që nuk është normale dhe nuk duhet ta bëj këtë gjë. Duket sikur ajo e ka rritur nipin e vet me gjitha të mirat e veta, me e ka edukuar siç duhet, por fakti është që videot në TikTok ishin të tmeshur. Është e çuditshme se edhe ai tjetri që çoi në vetvrasje me probleme, po kujtohet emri tani. Edhe ai thoshte unë kam mënyrë jetese. Edhe këta bënin për të fituar para. Tani emërusi përbashkët, po çoku, flas për Altin Çoku. Ai rasti emërusi përbashkët tyre që ne bëjmë për të fituar para. Tani edhe këto para sipas kodi penal është i qartë kur ti shfrytëzon një të mitur për të përfituar para. Edhe nenin 124 në mosgaboj pika 2 thotë që detyrimi shfrytëzimi shtyrja ose përdorimi të miturit për punuar, për të siguruar të ardhurat, për të lypur apo kryer veprime që dëmtojnë zhvillimin e tij mendor, fizik apo arsimimin e tij dënohet me burg nga 2 deri në 5 vjet. Kështu që ligji është i qartë në këtë rast. Por a bën policia dhe le të themi institucionet të tjera punën që këta persona të përfundojnë në kohën e dur
përballë gjykatës për të përballur me akuzat. Kjo është një diskutim pra, që duhet bërë. Nisëm nga që u tha, këtu kemi edhe probleme të kësaj natyre, mënyra se sa dënohen. Në rastin konkret këtu kishim burg pa fat, nuk e di se si përfundon pastaj. Kjo është më sigurie në këtë moment. Po, por edhe pika 2 e 924 thotë që nuk ka gjop, ka vetëm burg. Edhe rastin se 7-vjeçari që shantazhonte 15-vjeçarin që është arrest shtëpie. Tani këtu ne po shohim lehtësira se para se të vija këtu po lexoja diçka që ndoshta në vitin 2015-2016 në Shqipëri llogaritëshin që ishin 50 fëmijë, 50.000 fëmijë që shfrytëzoheshin në punë që llogaritë me shifrat më të fundit. Po, po llogaritet për grup moshë nga 5 deri në 17 vjeç, në mos gaboj, nëse është kështu apo jo. Por tani unë mendoj që ka shfrytzuar ka ndryshuar dhe mënyra e shfrytëzimit të fëmijëve. Tani nuk kemi atë shfrytëzimin e fëmijëve vetëm në trotuare, në postem, edhe në punë të tjera që kryen kryesisht në fshat, por kemi këtë shfrytëzim që e pam në këtë video, e cila ishte skandaloze dhe prandaj institucionet tashmë duhet të ndryshojnë strategjinë e tyre, kam përshtypjen. Policia, bashkitë dhe duhet ndryshojnë. Pasi, kam përshtypjen nuk mjaftojnë vetëm to takimet që Zoti Balla ka kryer me drejtorin e TikTokut. Pasi çfarë do të bëjë drejtori i TikTokut? Unë kisha një rast me një miku tim pak ditë më parë që i kishin hapur një profil në rrjetin social TikTok dhe ai komunikoj me disa persona dhe i thanë që e vetmja mundësi është që ti të bësh një kallëzim në policinë e Tiranës. Bëri një kallëzim dhe tani duhet presi me muaj derisa kërkesa e tij shkojë në TikTok, në zyrat e TikTokut. Këtu profili fals bën kërtinë dhe ta përdor tjetër. TikToku me çdo një kam, nuk ka një zyrë që të jetë dedikuar për Shqipërinë, kështu që imagjino tani që duhet kaloj gati 4-5 muaj. Do t'i rikthehem, por më lejoni pak se shkoj me kolegun Marek Lenkume dhe të shojmë pak për masat që janë dhënë, se na doli për masat e protestuesve në protestën e opozitës që kemi lënë pas. Marek Lenkume, përshëndes. Të përshëndes Aida, atëhere gjykata penale e Tiranës ka liruar 4 protestuesit e arrestuar për dhunën në protestën e 20 shkurtit. Prokuroria kishte kërkuar masën arrest me burg, por avokatet e protestuesve kërkuan që të shpallej arrestimi i palishëm dhe në përfundim gjykata doli me vendimin me detyrim paraqitje për 4 protestuesit të moshës së re kryesisht. Seanca për masën e sigurisë u ndoq edhe nga deputetet e Partisë Demokratike, kujtojmë që ishte Zoti Bardhi, kryetari grupit parlamentar i Partisë Demokratike, Zoti Gjek Markaj, Dhurata Çupi dhe deputetet tjerë dhe në përfundim të seancës për masën e sigurisë, Zoti Bardhi e konsideroi arrestimin e tyre si arrestim politik dhe njoftoi që ka dërzuar pran AMP-s padi po e quaj për 3 efektiv policie të cilët në të kalim të detyre së tyre si pas Zotit Bardit kanë ushtruar dhunë mbi protestuesit e arrestuar. Ndërko, ne e dim se çfarë realisht kanë bërë të rinë, se dhe kjo është pjesë e diskutime, çfarë është gjetur atyre, çfarë dhune kanë ushtruar, se pretendohet për dhunë nga protestuesit, nga e vetë protestuesit që janë dhunuar. Po, Aida, atëherë protestuesit kanë dalë para gjykatës me akuzën për kundërshtim të urdhrit të punonjësit të policisë, mbajtje për përdorim të mjeteve pirotehnike si që ishin kapsolat apo molotovët të cilet u hodhën më 20 shkurt drejt kryeministrisë, kanë qenë këto akuzat e prokurorisë për ta, por nuk është pranuar një gjë e tillë nga ana e protestuesve. Këto janë dokumentuar nga punonjësit e policisë civil, të cilët kanë qenë gjithashtu më 20 shkurt në protestën e thirrur nga Partia Demokratike. Ndërkohë, përpos këtyre 4 personave që ishin sot para gjykatës, kujtojmë që janë edhe 6 persona të tjerë të cilët ndiqen në gjendje të lirë, po për incidentet të cilat ndodhën më 20 shkurt në mbrëmje para kryeministrisë. Kanë qenë këto kryesisht akuzat që janë adresuar. Në fakt, është një procedurë që ka ndodhur pothuajse në çdo protestë
protest kur ka incidente, të themi si që ishin ato të mbrëmjes e 20 shkurtit, kur u hodhen Molotov, por edhe kapsola drejt kryeministris. Këto, në fakt, Aida, kanë qenë edhe debat, diskutimi për amnistin penali që po bë ditët e fundit, dhe nga opozita janë kërkuar kryesisht që këto të amnistohen, këto vepra, pra si që është kundërshtimi i urdhrit të punonjësit të policisë apo mbajtja të lëndë piroteknike. Qartë, mirë, Marklian, falinderit për gjitha sole në vëmëndia. Softa, e prisje që me qenë se jemi te kjo tema që realisht liroheshin dhe beson që ose ke informacione që në komisariatet tona ushtrohet dhunë me qenë se këta e pretendojnë këto ndaj të rinjve. Kryesisht ishin studentë, e mbaj mend që kur raportua ishin studentë ata që u shoqëruan. Së pari duhet ato pamje filmike që pam të pakën disa persona të veshur civil pa shenje dalluese. Nuk janë pranueshme, sepse ne kemi thënë, jo vetëm në këtë rast, por dhe në raste tjera, këto me siguri janë abuzime të drejtuesve lokal, po themi, sepse abuzojnë lidhur me elementin siguri. Vërtet mund të kesh shërbime civile, të cilët janë diktuese për të parë, për të identifikuar rastet e personave të cilët brenda turmave apo aktiviteteve mund të futen dhe për qëllime të tjera. Nuk po themi për lëvizje politike, po themi për qëllime të tjera. Dhe në rastet e ndalimeve duhet bëhet o me identifikimin e personit ose duke u shoqëruar nga një person me uniform, sepse në të kundërt pastaj do kemi ato që edhe Bashkimi Evropian në shqetësimet e saj kur ka qenë zoti Lesha i ministër ka paraqitur shqetësime lidhur me rastin e personave të tillë, të cilët ishin civil, përdorin dhunën në momentin e shoqërimit të personave dhe ishin të paidentifikuar, sepse nuk e dim, janë punës policie. Aty mund të bëhen dy veta të tjerë si punojnë policia dhe të marrin dhe shoqërojnë një person. Prandaj policia është e hapur, shërbimet e saj janë të hapura, aq më tepër kur këtë bësh me qytetarin shqiptar. Dhe ndjeshmëria e politikës sigurisht mbetet, nuk ka rëndësi forca politike, kjo ka ndodhur në të gjitha pushtetet të cilët partitë politike kanë ndryshuar pushtetin e tyre. Prandaj qëndrimet ndaj qytetarëve shqiptar dhe në veçanti në rastet e shoqërimit të tyre duhet bën konform rregullave, duhet të jesh i dukshëm, i paraqitshëm, nuk ka pse. Në për aq kohë sa ti nuk ke një element kriminal, nuk je në kushtet e një veprimi terrorist, nuk je në rastet kur ai është i armatosur. Pse duhet përdoren veprimet së natyrë? As maska, as gjë. Aq më tepër që gjykata në këtë rast e ka krijuar edhe një praktikë caj që në të gjitha rastet ku ka arrestime të cilat bëhen në protesta të tilla, në të gjitha rastet i ka liruar të personat e arrestuar. Okej, me masën me mas sigurimi, detyrim paraqitje, por në gjitha rastet i ka liruar dhe është e pashpjegueshme se si policia vazhdon të arrestoj persona të tillë kur duke i mbajtur 3 ose 4 3 ditë në paraburgim dhe më pas e di rezultatin e kësaj që gjykata do t'i liroj. Dhe është e pashpjegueshme, nuk e di sepse në gjitha rastet, po them në protestat që opozita ka bërë në kohën kur Lulzim Basha po them në vitin 2019, 2020 apo 2018, të gjithë këto protestues janë liruar dhe duhet një qasje tjetër nga ana e policisë për të edhe aq më tepër që arrestimet kanë ndodhur në fund të protestës, kur qytetarët po largoheshin nga bulevardi dhe prandaj është pashpjegueshme edhe reagimi i policisë në tilla rast. Edhe një gjë mendoj se në të gjitha rastet që kam aktivitete politike, mitingje dhe protestat, cilët janë e shëndoshin dhe e bëjnë më të shëndosh demokracinë, në rastet kur janë të frymzuar apo jo nga forcat politike, duhet kemi edhe distancin. Pra, në rast se ka ndodhur hedhje e lëndë piroteknike, goditjet e tjerë, dhe këto duhet distancohen. Sepse në qoftë se këto do të bëhen si mod pastaj dhe partia politike nuk distancohet, pastaj sigurisht që merr ngjyra të tjera dhe sigurisht fillon dhe ajë që le themi interpretimi në mënyrën e ndalimit apo të shoqërimit të këtyre personave. Por se të qoftë shoqërimi i personave, trajtimi i tyre do të jetë më korrekt dhe nuk ka pse të përdorë raste dhune dhe veprime të cilët edhe sulmi mbrojtja do të jenë proporcionale. Nuk mund të jetë 5-6 punojës të përdorin dhunë ndaj një fëmije në rastet kur e shoqërojnë apo e fusin në mjetin e policisë. E kuptoj. Ndërkohë dalin të tjera detaje përsa i përket ngjarjes së Durrës, do fajohesh me atë që them unë dhe pikë, ose do arratisesha, ose do vrisja
babain pamjet ngjarjes së Durrësit edhe ku pra kemi lënë pas protestën dhe ku kemi pra momentet kur e kanë nxjerr trupin, sepse këtu kemi të bëjmë edhe me kufo mentaliteti, nuk mundesh që realisht të vrasësh, nuk ndiqen ëndrat kështu. Dhe pastaj kufo mund ta vesh tek burgu i Lopës, fshesh krimin, kjo është një ngjarje vërtet e rëndë. Kështu që unë her pas herë kërkoj ndjes që shkëputem dhe shkojmë me këto detaje në imponojnë. Shikoni se çfarë ka ndodhur në ekran, ne po e shohim. Janë disa pamje të tjera, momenti kur nxirret trupi, në baçer, në kopsht, ku po shikojmë aty bimët, ulinjt. Gjive kemë bëjmë me dhunimin e kufomës në këtë... Dirë në këtë momente nuk janë këto detaj që të këtë pasur dhun ndaj viktimës, ndoshta është shumë... Shumë herë. Nuk është akuzë kjo që ta vrasësh, ta mbështjellësh, ta ngroposësh në baçë? Por ai mund, pak të nga deklarimet e para, mund të jetë qelluar me pistolet dhe ka mbaruar diskutimin. Do më thënë, nuk e kam një informacion ku e ka marrë plumbin, se mund të ketë marrë një plumb në kokë dhe, ose dy në kokë dhe ka mbaruar kjo çështje. Por ka dhe dëshmi të tjera, Aida, të cilat vinë nga... po them nga familjar të njohur të familjes që ka ndodhur ngjarja e rëndë, që thonë që vajza ishte shumë e urtë dhe është e pamundur që ajo të kryej një vrasje të tillë. Kështu që krahas dëshmisë që ajo ka dhënë janë dhe këto dëshmi të tjera të cilat po kryqëzohen nga grupi hetimor për të arritur në përfundimin nëse ka pasur apo jo. Po, zbardhur, do fejosh me atë që them unë dhe pik. Po, ose do arratisesha ka thënë Hygerta Meta, ose do bërisa babaj? Po, një gjë që konfirmon edhe, po them edhe dëshmin e vajzës, është edhe dëshmia e nënës së vajzës, e cila ka treguar që burri sa ishte autoritar dhe nëse nuk bëj ajo që thoshte ai, atëherë kishin probleme me të, po them bëj i dhunshëm ndaj familjarëve të tij. Prandaj janë, grupi hetimor është duke kryqëzuar disa dëshmi, sigurisht që përveç dëshmive janë dhe prova shkencore, e tham pak më parë që ka qenë telefoni që ka çuar drejt zbulimit të kësaj ngjarje, por janë edhe komunikimet që vajza, pasi edhe telefoni i vajzës është sekuestruar dhe do të verifikohen të gjitha komunikimet që ajo ka pasur, nëse ka pasur persona të tjerë të cilët e kanë ndihmuar për të kryer vrasjen. Sigurisht që është një hetim dinamik, detaje vinë her pas here. Por duhet jemi edhe pak kujdesshëm, pasi gjithmonë informacioni paraprak është pak i rrezikshëm, mendoj. E drejtë, edhe kjo. Mirë, pasi kemi ndarë dhe këto detaje, unë do doja që edhe njëherë të riktheshim pak tek ajo që po e cilësojmë si një fenomen për të fat keq, edhe që ka të bëjë pikërisht me rrjetet sociale. Zubra, e dim ne se sa fëmijë sot që ne flasim, se mund të rritet shifra dita në ditë nga përdorimi i TikTokut, janë të dhunuar ose janë të cenuar, janë të prekur, si pasojë kësaj manis, ndoshta edhe tonën, po përfshi dhe vetën, këtu prindrit, gjyshit, afërmit, i bëjmë këto video, i hedhim në këto rrjetet sociale, se deri dje flistim për ato rregulla që na i thoshte Facebooku, mua më ka qelluar personalisht vetë, kur kam hedhur një foto në plazh, aty pastaj e kam kuptuar që ndoshta nuk duhet edhe mund ta kemi tepruar. Jo se ka qenë një çamet i madh, po aq strikt sa që nuk të lejon që ti një foto familjare me fëmijën 6, 7, 8 vjeç, ta shfaqësh. Dhe deri këtu, Facebooku të njofton dhe ndoshta për ata që s'e kuptojnë ose nuk e dinë se deri ku është saku dhe çfarë rreziku ka pranoj. Po tani, ne flasim për një rrjet tjetër që këtu nuk ka mas. Këtu e tha kolegu Xhepina që këtu nuk kemi një zyrë ku të ankohemi, ku këtu mund të montohesh, të hapet një faqe, ta hedhim aty punon tjetrit, e shet, e marketon, mund të fitoj para. Do të thënë, është kaq e lirë dhe ka që pa kontrolluash, më tani me që më ftesi për fëmijët, ne edhim se çfarë realisht ka më kanë një shifër për këto fëmijët që janë ekspozuar. Qose do t'i referojmi të dhënave të Alo 16, sepse marim të mishen ato të shka në raportohen. Pasandaj se çfarë del në TikTok apo në Facebook, që neve nuk jemi për balë atyre, sepse ndoshtë avem nuk i shikojmë. Së mund t'i monitorim gjitha, jo. Nuk mund t'i monitorim gjitha, por përsa i përket raportimeve që janë bërë pranë Alo 16 për gjatë 14 viteve, mund të them që kemi mbi 2500 raportime që kanë marë ndihmën e nevojshme, qoftë duke filluar nga një këshillë e thjeshtë se si duhet që të mbrojnë
në internet për gjatë lundrimit e tjerë tjerë, qoftë edhe për 951 raste të cilat në momentin që janë sinjalizuar pra nalojnë gjashtës për gjuhë rejtje, për ngacmim seksual, për shantazhim, për kërcënim, për ndjekje, qoftë edhe përsa i përket një modifikimi të një fotoje apo kompozimi të një videoje me foto të një fëmije, të ri o adoleshenti dhe e bashkë shoqëruar me një përmbajtje të papërshtatshme tjetër që mund tjetë fjalori papërshtatshëm apo një muzik, këngë e tjere tjere tjere. Deri tek pornografia? Deri tek pornografia me të miturit. Ne për 951 rastet të cilat na janë raportuar, i kemi referuar pranë platformës i sigurt.al dhe pranë çdo drejtorie vendore të policisë Tiranë. Vlen theksohet fakti, sepse dhe kolegu pak më parë theksoi kallëzimin që duhet bërë pranë drejtorisë vendore në çdo bashki të Shqipërisë. Por, në qoftë se referohemi për shembull drejtorisë vendore të policisë Tiranë, ka një sekcion të posaçëm që ka të bëjë me krimet kompjuterike. Dhe nga bashkëpunimi që kemi patur, kuptohet që mund të marrë kohë, por kemi patur dhe nga ato raste, siç ka qenë edhe rasti 27 vjeçar që përsëri ne kemi qenë në dieni. Për rastin, dhe kemi qenë në dieni që... Për para se të publikohesh. Për para se të publikohesh. Dhe ne kemi ofruar edhe shërbimin mbështetës për sa i përket fëmijës në fjalë. Në momentin që po bëheshe mbështetja nga strukturat e shërbimit psikosocial, kuptohet që ky seksion i posaçëm bëri punën e vet dhe është për të përgëzuar dhe nuk e them për seksionin e krimeve kompjuterike vetëse, por për të tërhequr edhe vëmendjen për çdo qytetar që shiko, në momentin që edhe mund të raportosh, edhe mund të denoncosh, mund të marr pa kohë, por nuk ka as edhe një të paprekshëm apo e vonë që të bëj gjithçka që dëshiron mbrapa një adrese Facebook apo Instagrami. Duhet të tejohet ky mesazh sepse kemi shumë pa diskutim po, sepse kemi shumë persona të cilët mund të jenë të grup moshës pavarësisht respektit që mund të kemi për këtë grup moshë, 50-60 vjeçare që fshihen mbrapa një adrese Facebooku, Instagrami apo çdo aplikacion tjetër dhe na ngacmojnë fëmijët seksualisht në internet. Kështu që prindrit duhet të kenë edhe më tepër besim, të nxiten edhe më tepër si për ta raportuar, por edhe për të bërë denoncime. Unë kam vetëm një ndërhyrje, ndoshta mundi më së shumë se ndoshta ju mund të jeni ndjeni. Ajo që them unë është që po them policia në këtë rast e Kuçovës, a ka një oficer i cili është i specializuar në krimet kibernetike, apo ky kallëzim që është bërë në policinë e Kuçovës duhet vinë njërë në Tiranë dhe pastaj ti kthehet prapë Kuçovës? Pyetje shumë e drejtë, sepse edhe nga praktika që neve kemi në punën e përditshme, vlen theksohet që jo në çdo qytet të Shqipërisë ka seksion për krimet kompjuterike. Në momentin që nuk ka, në momentin që nuk ka, atëherë automatikisht drejtohen pranë një SIC në policinë e shtetit dhe më pas merren të gjitha hapat e nevojshme. Por dua të theksoj diçka. Nuk ngec puna te kallëzimi që mund të bëhet në drejtorinë vendore. Por ngec puna në momentin që duhet të merren të gjitha faktet e nevojshme me qëllim që të kopësitet ajo dosja për t'ia çuar prokurorëve dhe prokurori më pas gjykatës sepse mund të rikthehet. Por për këtë gjë nuk jam ekspert, thjesht po flas për praktikën që ne kemi ndjekur. Ndoshta zoti Softa mund të na thotë më tepër lidhur me këtë. Unë dua të kuptoj, kemi struktura, është zhvilluar policia paralel me teknologjinë këtu në vendin tonë për të na mbrojtur fëmijët, për të na mbrojtur ne. Nëse se unë shikoj çdo ditë, do të që këtu denoncojnë, madje edhe rasti i Durrësit asaj zonjës që shahesh, anatemohesh derisa kreu aktin final të vetvrasjes, se këtu ishte para që ne patëm një alarm në shoqëri, pastaj na dolën këto të tjerat. Ajo kishte marrë këta personat që janë dhe publik, ekspertët IT, si kishte kërkuar ndihmë. U interesova dhe nuk e kishin ndihmuar dot sepse ishte një procedurë që duhet ndërhyje ku diun, që po ta kishte bërë në polici, presupozohet që ato institucionet ne do të na japin shërbim, nuk kem pse unë shkoj të kërkoj një ekspert IT të më ndihmojnë, kam para, s'kam para, ka dëshirë, s'ka dëshirë. Dhe unë pastaj e ndoqja më tej, pyeta njërin prej tyre ku e ndjera ishte adresuar dhe kishte kërkuar ndihmë, dhe më konfirmoi dhe më tha live. Po, ne kemi me mira qindra raste në ditë ku individët caktuar na kërkojnë ndihmë. Por e kemi të pamundur që të ndërhyjmë dhe të zerojmë të gjitha aktivitetin apo fotot i heqim apo kemi akses në këtë. Tani, ne kemi strukturat e policisë dhe mos kemi dhe aty mungesë në investime, para që duhet hedhën për infrastrukturë dhe deri tek mungesa e njerëzve që duhet punojnë aty, ekspertëve, që të na ofrojnë këtë lloj, jemi në alarm në këtë aspekt. Jo, policia
ka filluar të mendoj për ndryshimin e mentalitetit saj. Sepse nëse do të vazhdojmë me të njëjtin mentalitet që një polici fort, një trup i madh me shkop gome, me pranga dhe mënyrën se si sot krimi ka ndryshuar dhe form, dhe krimi më i rrezikshëm është bërë krimi kibernetik. Se ne e provuam nga sulmet kibernetike se si u çmontuam si shtet. Na sulmuan platformën digjitale aty ku ne kishim armën tonë më të fortë dhe u zbërthyem. Ne patëm probleme me Instagramin, me Telegram. U ekspozuan dhe nuk janë gjendë shtetit ndalonte ekspozimin e dhënave të qytetarëve shqiptar. Mirë kur kemi një qytetar dhe një individ, por kishim strukturë ku gjithë qytetarët shqiptar po ekspozoheshin me dhënat personale. Targat, dhënat, pasaportat, dhënat e tjera dhe nuk arritën dot Telegramin ta ndalojnë, ta bllokojnë. Të kishin mundësi të kishin ekspert, nëse nuk i kanë ekspertët shqiptar, u ofruan dhe vetë u ofruan edhe shërbime të tjera, siç ishin FBI, shërbime të tjera nga Microsoft e tjera e tjera për të ndihmuar rikuperimin e sistemit, por her pas here mund të kërkosh ndihmë nëse janë raste së natyrë. Por kur janë me 10 raste, me 100 raste, ne duhet të shkojmë tek një parandalimi i këtyre ngjarjeve në të ardhmen, sepse mas TikTok-u do kemi platforma tjera, po shkohet drejt inteligjencës artificiale, po shkohet drejt teknologjisë 5G. Mendo se si është kjo polici dhe sa e ka strukturën kjo, e lëm numrin e personave i kapës, po ka cilësinë e tyre. Dhe nëse nuk e hapim policinë dhe nuk marrim persona IT qoftë edhe part-time, ose për të hapur një departament ku mund të fusim elitën e tyre, në mënyrë të tillë që të kemi mundësi të paktën për të filluar atë që ne themi mbrojtje apo lufta për mbrojtjen e qytetarëve shqiptar apo interesave të tyre. Por këtu është një problem shumë i madh sepse nuk është vetëm platformat, po themi, si TikTok-u. Ne kemi disa probleme të cilët mangësia ligjore vazhdon të jetë një nga problemet shqetësuese. Për shembull, nëse ti do të bësh sulm ndaj një personi përveç kuriozitetit, hyn në QKR dhe gjen gjithë dhënat për personin. Po. S'është e pranueshme apo jo? Çpun keti, ai është një biznes privat, aktiviteti i tij. Po thënë që këto e tillë është po situata në të gjitha vendet, kanë përshtypje. Jo, nuk është, po shko provo të hysh në tani gjesh dhënat, thjesht kundrejt pagesës si mund ta kesh edhe atje kanë përshtypje. Po ti dërgjë kur identifikohesh, ti shkon në njëri banjor. Shqipëria me po jo, po them tek QKB-ja, kanë përshtypjen edhe në Itali e ke një informacion të tillë. Po nuk është kështu. Nuk është kështu. Po tip kundrejt pagesës mund ta kesh. Mund të treqim vëmendje edhe për teleshikuesit sepse po flasim për TikTok-un, por kemi edhe një platformë tjetër që është Telegrami, që sot që flasim është një grup me mira dhe mira members apo pjesëmarrës që bëjnë seir, ndërkohë që postohen video pornografike të vajzave dhe grave që mund të jenë shqiptare dhe jo vetëm. Tani ta treqim pak edhe këtë vëmendjen sepse Telegrami po bëhet edhe më i rrezikshëm se sa platforma e TikTokut dhe trendi do të jetë që pikërisht Telegrami do të jetë një ndër platformat më shqetësuese. Telegrami ju e dini shumë mirë që është përdorur nga ukrainasit në luftën po e mbajnë pak në hije e von si platform sepse ndoshta nuk e njohin shumë e von teleshikuesit apo shqiptarët. Këto janë platforma. Po bëhet nami. Kam përshtypjen shqiptarët e njohin vetëm nga grupi i iranianëve të cilët her pas here postojnë ato Hamlet ose grupi i shoferëve që ishin bërë bash dhe njoftonin ku ishin patrullat e policisë. Po marrim si batut për tregu që si përdoren qoftë në formë grupi të organizuar. Telegrami ishte aq i frikshëm sa në një bisedë që un pata me një nga ekspertët e IT-s dhe ishte momenti kur na ishin hakeruar të dhënat e censit. Ata ndërhyn live dhe i shkruanin pikërisht pra këtij eksperti dhe i thonin që bënin në humor, edhe thonin që shiko pse është hakeruar Shqipëria, bënin dhe ironi dhe e pranuan live atë që ata ishin pas kësaj historie. Kështu që ndoshta është momenti që realisht jemi më vigjilent të investohet dhe të paktën përveç këtyre platformave që janë. Fund ditës ne zgjidhjen e kërkojmë edhe nga policia sot. E kërkojmë nga shteti, nga taksat që ne paguajmë, që duhet jenë në lartësinë e duhur. Lidhur me strukturën policore dhe mundësia e ngritjes e një strukture edhe më cilësore, pa tjetër është një gjë shumë e rëndësishme për të bërë. Por mendoj që këtu po hynë ai shumë platforma dhe do të lindin ai shumë platforma, sa nuk e di, a do të mundemi dot me një strukturë policore dhe me një strukturë që do të jetë ngritur atë për të zgjidhur problemin. Problemi më të madh përveç, po themi, denigrimit, shtyrjes drejt krimit, përdorimit nga grupet kriminale e tjerë,
është një problem tjetër social i cili po na dëmton vetë shoqërinë. Kemi varësinë, që është një problem shumë i madh, kemi problemin e riformatimit të trurit dhe kemi probleme të tjera të cilët po krijojnë shqetësime, sepse është një brez që po rritet dhe nuk e njeh jetën reale. Nuk është se vjen nga jeta, e ka ndërtuar atë, po e ka nisur jetën e tij në TikTok apo në platforma. Dhe aty nisin ato që ne themi formatimi i tyre. Kina nëpërmjet të TikTokut ka arritur që të fusë inteligjencën artificiale dhe të kthejë shumicën e kinezëve të bëjë agjent. E ka bërë me ligj. E ka bërë me ligj dhe kanë zgjerrë atë që quhet inteligjenca kombëtare. Dhe i detyron qytetarët kinezë, kompanitë kineze, të cilët merren me këto sisteme, të raportojnë gjatë gjithë kohës dhe janë gjendë të kërkojnë atë që të ndërtojnë hegemoninë e tyre. Hegemonia e tyre do të thotë të ndërhyjnë si në rastet e zgjedhjeve. Siç ka qenë rastet në Shtetet Bashkuara të Amerikës, siç mund të ndryhen, pra mendo drejt kujt po shkohet. Dhe prandaj mendoj që mendo ku jemi ne në policinë shqiptare, se për çfarë investime të tjera mendoj që duhet të bëhen për ta ndryshuar mentalitetin e punës të policisë, dhe të mos jetë vetëm ai polici i rrugës, apo ai polici që merret me shkeljet në rrugë, dhe të merret me këto probleme të cilat vrasin më shumë dhe dëmtojnë më shumë një shoqëri. Se një fëmijë që rritet në këtë moshë me këtë mentalitet, ai gjyshi e thoshte jam heroin apo jo? Po. Kur thot heroin, ajo është në rregull me veten e vet. Po, ai fëmia që edukoi ai fëmia në moshën 10 vjeçare. Prandaj ka institucione ose zotë. Ai tha që përveç asaj, ke fëmia janë konstatuar që ka pat një gjendje delikate. Lidhur me këtë gjë, edhe nga kontakti që kemi me strukturat për mbrojtjen e fëmijëve në Bashkinë Kuçov, na utrohej vëmendja dhe e bëi edhe publikisht si thirrje edhe për shkollën, sepse ky fëmijë do të rikthehet ditën e ardhshme në shkollë. Duhet që të tregohet vigjilent shërbimi psikosocial në atë shkollë. Rehabilitimi, pra. Por edhe vetë shkolla me qëllim që këto video virale të mos kthehen në një mundësi apo në një arsye për të bullizuar ky fëmijë në të ardhmen nga bashkëmoshatarët e tjerë. Kështu që duhet që vërtet jemi vigjilent. Por nuk janë rastet e vetme, ka shumë raste pafund që na raportojnë edhe nga shkolla. Shqiptar bullizimin, kjo është një term i ri, disa dhe na ironizojnë e nonat kur themi që fëmija është bullizuar, thonë, po ç'është kjo, që ne në kohë, dhe ne na kanë rrahur në lagje, po dhe ne na kanë sharë, gjithmonë kemi pasur në klasë një fëmijë më dobët se tjetrin, po ç'është kjo, ku e gjetët këtë frazën, këtë bullizim, tani, kjo është nga përvoja dhe nga çfardim, tani ju që i prekni dhe keni një strukturë, e kuptojnë shumë mirë, se në shkolla është futur program, dhe më vjen mirë, në disa shkolla po bëhet mësim për këtë. Po bëhet mësim, por nga ana tjetër dua që vërtet e vonë të bëjmë dhe përsëri një thirrje, që edhe shërbimi psikosocial në shkolla, të mos e bëj thjesht një çek që duhet të bëjmë 10 orë në vit akademik, orë të hapura informues dhe kaq, por duhet që vërtet të jenë më prezent dhe vigjilent. Po nga ana tjetër, për sa i përket pyetjes, ai e njohin apo nuk e njohin bullizmin? Ai ndajnë dot më, fëmijët e ne. Jam ne kaluar, kam qenë në një shkollë 9 vjeçare në qytetin e Tiranës, dhe jo që e njohin, por që bashkë me disa kolegë të tjerë, ne që jemi të rritur profesionist, jemi bullizuar nga vetë fëmijët për mënyrën e vonë se si ishim duke komunikuar pikërisht për bullizmin online dhe offline jetën e përditshme. E njohin aq mirë, por e marrin shumë me shaka. Të gjithë këtë fenomen, sepse ju duket si një loj, po ndërkohë nuk njohin pasojat që shkakton vërtet ky bullizim. Dhe nuk ju intereson që shiko, në momentin që ti bullizon një shok apo një shoqe, pasoja mund të jetë edhe fatale në të ardhmen. E dënojmë ne bullizimin? Po, kam përshtypjen që nuk di nëse ka një ligj për bullizimin, por sigurisht që kodi penal i parashikon këto lloj ngjarjesh, kështu që edhe ngjarjen e fundit e ka të parashikuar, por i mbetet institucioneve që të reagojnë pak më shpejt, kam përshtypjen, edhe aq më tepër duhet krijon një lloj strategjie të re, pasi teknologjia ka ecur shumë më përpara dhe tani nga shfrytëzimi i fëmijëve, po them para 10 viteve në punë apo në punë të ndryshme duke lypur apo dhe punë të ndryshme duke i kryer her pas here në shoqëri, kemi shfrytëzimin në rrjetet sociale, shfrytëzimin i cili vjen nga këto lloj videosh që më pas përkthehen në para për familjarët e tyre, por edhe persona të tjerë, pasi shfrytëzuesit nuk mund të jenë gjithmonë familjar. Sa kohë do duhet një fëmijë 10-12 vjeç, si rasti konkret, meqense e kemi të prekshme dhe do të shkojnë shkollë, thatë ju të hënon, dhe nuk mund ta kalojmë kështu si një gjë që ndodhi doli në televizor,
Se ndoshta edhe ne e teprojmë me rastin sa duke e nxjerr, duke dashur që dhe të tregojmë shembujt, prandaj quhet viktimat e para të TikTokut, nuk e kanë për ato që kanë vrarë veten, po edhe për këto që po shkojnë në burg, që të kuptojnë që shikoj se ti vërtet e përdorte, po do shkosh edhe në burg, e do vuash atje. Po tani ky fëmijë sa kohë do doj, ose dim se për gjendjen e tij ose janë marrë realisht masat. Pra, për sa i përket kësaj pjese se sa duhet që të bëhen seanca apo ofrimi shërbim psikologjik. Do të kemi çfarë ndodh me që kemi publik, se imagjino kush dihet që të bëhet një vlerësim. Duhet të bëhet një vlerësim i detajuar psikologjik për sa i përket rastit. Por nga ana tjetër, meqense jemi punonjës sociale dhe merremi çdo ditë me këto raste, duhet të theksohet fakti dhe duhet bërë kujdes edhe nga profesionistët që do e ndjekin këtë rast, që të bëjnë kujdes për të ofruar shërbimin edhe në kontekstin që ky fëmijë ndoshta mund t'i kthehet me një sjellje krejt armiqësore në thonjza nënës për shkak të ngjarjes, kalzimit apo dhe arrestimit etj. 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 Nënën për gjithë situatën në cilën është krijuar. Por nga ana tjetër përsëri për të gjitha institucionet që kanë të bëjnë në lidhje direkte me këtë rast, duhet që të konsiderojnë dhe e them përsëri si punonjës social, si profesionist. Në momentin që do bëjnë vlerësimin e plot, në qoftë se nuk e kanë bërë deri tani, duhet që të konsiderojnë pse jo edhe dhënien e një urdhri mbrojtje për nënën edhe për fëmijën. Në rastin konkret, për dy persona të cilët sot janë përpara përgjegjësisë. Shkon deri aty për atë urdhrin mbrojtës. Ndoshta mund të jetë e nevojshme, por kjo gjë do duhet të bëhet bazuar në një vlerësim nevojash dhe bazuar dhe tek rreziku që mundet të paraqitet nesër pas nesër në momentin që këta persona mundet të procedojnë në gjendje të lirë. Softa, a mund të jemi përpara një situate që mund ta cilësojmë vetëm si maja e icebergut dhe realisht ne nuk e dim se çfarë mund ndodhi me këto krimet? E bëj këtë pyetje duke qenë ndoshta e kujdesshme në ato se çfarë na ka ndodhur si shoqëri. Kishte dhunë seksuale, për shembull në zona të thella nuk bëheshin publike, rralli kishim këto dhe nxiste mediatikisht që të bëheshin publike dhe dënoheshin, po mentaliteti aty ishte krejt tjetër sepse ti nuk mund të rregosh një gjë se i prish jetën vajzës apo opinioni. Pastaj ndryshoi, evoloi koha dhe tani ne e shikojmë si maksimizim mua dhe kur vin ftuar këtu në studio thon, "Oh, ja ida s'ke TikTok. Çfarë bën? Un kam zgjedhur mos kem TikTok. Nuk dua të kem TikTok." Do të thon, ka një vrull sepse nuk ndiqesh, po do ndiqesh në TikTok, në Facebook, në Instagram, po Facebooku e dalë jashtë mode etj etj. Tani kemi edhe këto raste, na u desh një ngjarje në Durrës, pastaj këto ngjarjet e tjera ku merresh dhe kërcënohesh njerëzit se shikoj të nxorra këto fotot, po s'më dhe para etj etj deri në vetvrasje. A mund të jetë më e thellë se sa ne e deklarojmë ose sa ne dim deri më tani, mund të jemi përpara një rreziku më të madh nga sa po trajtojmë? Unë mendoj se gjitha këto që çfaqen ose ne trajtojmë janë 2-3%. Pjesa tjetër është ajo pjesa e icebergut në ujë që nuk e dallojmë dot, sepse ajo pjesë, sikurse edhe ju e thatë, për typet mbahet për shkak të një shoqërie konservatore. Ne na gërvishin makinën, nuk tregojmë, nuk shkojmë e mbyllim shpejt mos duket makina. Se na vjen turp që na kanë gërvish makinën, jo më për ngjarje të natyrës. Prandaj zhvillimi nuk do e ndalojmë dot. Do vi gjithmonë drejt një teknologjie më inteligjente dhe duhet përgatitemi për brezat që do të vinë. Por ajo që ne mund të bëjmë, jo të merremi se si mund t'i bllokojmë, po si mund të përshtatemi në mënyrë të tillë që ta kthejmë këtë në favor të zhvillimit të shoqërisë. Dhe për ta bërë këtë gjë na duhet edukimi, na duhet shkolla. Pra duhet futet kjo në shkollë, ndoshta edhe më herët, në mënyrë të tillë që të rriten me këtë lloj kulture për të kuptuar pasojat, dëmet po dhe avantazhet. Që ta kthejmë këtë armë, po e quajm të zhvillimit njerëzor, në një armë në favor të vetë të shoqërisë sonë, sepse vim nga e kaluara, evoluam shumë dhe papritmës u gjendëm në një situatë të cilën nuk e kishim parashikuar. Edhe më optimisti dhe më vizionari nuk mund ta kishte imagjinuar dot që Shqipëria sot është në këtë situatë ku jemi edhe në një avancim për sa i përket teknologjisë, por dhe sigurisht a është shoqëria e përgatitur vetë. Duhet të përgatitesh kjo shoqëri ose duhet ta përgatisim këtë shoqëri? Po i lëm boshllok shkollës, gjithçka ndodh. Duhet ta po ky boshllok si mbushet? Nuk mbushet me një mësuese që ka TikTok vet. Nuk ka një zysh atje që nuk i shef nxënësit dhe bën foto dhe e shpërndan. Por duhet një punë më intensive, duke filluar që nga drejtoria arsimore, që nga drejtuesit, drejtorët e shkollave
duke filluar që nga përzgjedhja e mësuesve dhe kontrolli i vetë mësuesve. Dhe pastaj patjetër dhe bashkëpunimi me prindërit. Nëse ai 10 vjeçari është nxjerr nga gjyshja, a ka pas një mësuese? A është dhënë sinjali nga shkolla, nga mësimi, sepse ai fëmia nuk është i përqendruar mësim. Njëri që rrjedhin në TikTok, si do të shkojë në shkollë? Çfarë rezultatesh ka? A ka dhënë sinjalizim, a ka përgjegjësia e mësuesve dhe drejtorit shkollës? Sepse dhe është vërtet ajo çështje familjare dhe ndon familje, po dhe shkolla ka një përgjegjësi. Pastaj kthehemi ke shoqëria, pastaj kthehemi ke familja, nuk mundet që të ngarkojmë vetë shkollën, sepse nëse prindi nuk ka rolin decisiv në atë çka duhet të bëjë me fëmijën, mësuesi për një orë, e di që ngaherë mësuesi ka më shumë autoritet, po ka humbur, kalon më shumë, kalon më shumë, pse themi ta kthejmë pra? Jam dakord me ty. Ne sot edhe kësaj dite, pavarësisht nga mosha, po ta shoh mësuesin tim i heq durrët nga xhepa. Jam shumë dakord. E para kam edukat, po prapja ai sepse ka ngelur. Jam shumë dakord. Ora ime ka ngelur tek ai bashkëpunimi i prindit. Nëse që mungon. Kështu që unë do t'ju falenderoj me ide. Po prindit nga njerëz se kanë edhe nivelin arsimor. Jo vetëm aq, po edhe jeta vrollë, nuk rrin më sarrin mësuesi. E vërtet. Fëmijën për shkak se duhet punoje apo të stilit tjetër të ndjeket e karriere. E thot Gzim Tushi, e thot shumë bukur, sa herë që del, edhe unë e leta përsërisi, sepse edhe duhet ja përsërisim të gjithë dhe se ndryshe zbëhet. Faleminderit që ishit me mua në studio. Vla, do të kem besoj sërish, ne jemi shumë ndjeshëm të këtyre çështjeve, i trajtojmë herë pas here, kështu që besoj do të na bashkosh. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit, Softa.